Biznesi dhe ekspertët e ekonomisë ndjen të befasuar nga nisme opozitës për të bërë veting edhe në radhët e sipërmarrjes. Sipas tyre, fokusi duhet të jetë te zyrtarët e shtetit që janë origjina e korrupsionit. Ajo që është problematike dhe është për të sqaruar, sepse ka ngele pa qartë, është se si dhe kush janë mekanizmat ligjor që kjo nisëm nesër të zbatohet në realitet. Pra të zbatohet me sukses në realitet dhe të mos qëndroj thjesht një nisëm e cila bëhet sot kur je në opozit, natyrisht për qëllime zgjedhore, dhe kur vjen nesër në pushtet, praktikisht bëhet prapaktheu. Fillesat e skepçerit, fillimin e ti e ka pikërisht në zyrat qeveritare. Dhe unë mendoj që kjo ishte edhe një, mund të ishte një arsye e mirë përse pare mirë opozita në këtë rast, për para se të fillon të fushatën me emra ndaj biznesit, të ngulte dhe kishte arsye shumë të forta të fillon të me ato që ajo që unë vetingu politik. Ekspertët propozojnë një amnisti gjithë përfshirëse e më pas të vendosin rregulla të forta për të kontrolluar bizneset dhe individët. Ajo që po shikojmë dhe ajo që po dëgjojmë është që vetingu të zhvillohet për sistemin e drejtësisë, vetingu të zhvillohet për sistemin e politikës, vetingu të zhvillohet për biznesin, për popullin. Këto janë deklarata në një farë mënyrë që janë kalojnë populiste. Ka qenë gjithmonë e menduar që do duhet ketë një amnisti tjetër, ose një fillim nga e para. Pra, skanim deri në një moment të gjithë bizneseve dhe të gjithë individve, dhe fillim si në situatën zero. Kjo nuk është bërë, një situatë e tillë bën që tjetë i kapshëm, ose i atakushëm çdo lloj personi veçmas. Pra, nuk krijohet një ambient barazie për të gjithë. Partia Demokratike këmbgulli një ditë më parë se abuzimet për shkak të korrupsionit me tenderat dhe lejet koncesionare arrin në miliarda euro.